Pas përfundimit të Prime-it të Big Brother VIP, shtëpia është kthyer në një lëpsh të vërtet. Ulërima të bërtitura, debate, thyrje gotash, madje dhe lot ka patur mes banorëve. Teksa një moment Francesca ishte duke qëndruar në oborr me Riolën, që fundit shpërtheu nga një banori të shtëpisë dhe u ngri direkt në këmbë duke bërtitur. Nga ana tjetër qëndronte Francesca, të cilës përpaksa nuk i pushoi zemra nga gjithë ajo e bërtitur e Riolës. Mund të duket qesharake, por veç Francesca di se çfarë ka hequr në atë moment. Informacionet e minutës së fundit bëni subscribe kanalit Zona VIP.